Aí c'è il nanna Mosen. Dun me shiku pra arsyen pse ka ardhur te kjo gjendje. Ndërën këtë gjendje, ai që e lënë namazin, ose devion për rrugës të Allah, subhanahu teala, e ka një shkak një arsye. Disa njerëz, do më thonë, shkakët e ta jenë dyshimet në fe. Kurse të disa janë epshet. Dhe këto janë dy rrugët kryesore. Për mes cilave shejtani devion njerëz. Ose i devion për mes dyshimeve në fe, ose i devion për mes epsheve, përmes dëshirave, kënaqësive, kënaqësive ndalume është fjallë. E të disa i bën bashkë dyja, të Allah në rujtë. Kështu që, a i cili ka, dohëm probleme, me, ose, dohëm basi që ka qeni uzum, ka fillu me lëshu uzimin, ose me deviju, ose ka deviju krejt, pra, do të di që, a i në këtë gjë, ka ra gradualisht. Dhe nuk ka mundësi, do thot që njeriu mbrana momentet me deviju krejtë dhe me lëshu fejnë Allah s.a.t. Mirë po, ka shku hapave të shejtanit. Qështë atë Allah s.a.t. Vëllë atët të biu khutuvat e shejtanit. Mos i ndjekni gjurënt e shejtanit, pra hapat e ti. Pra shejtanit nuk vjen me njëherë njeriu të me thonë bë kufër. Ose le namazën, ose devion. Mirë po, gradualisht, do thot e devion për rrugës të Allah. Duke afru një gjuna, nëse bjena të gjuna, i afru një gjuna tjetër më të madhë, pasaj njëse e vërpan ato një tjetër më të madhë. Dhe e risa, do thot njëriju, të nzihet zemra, të imbulohet zemra për gjunaove, edhe tani e ka problem me pranu të vërtetën, që shkohen hadithën e pejgamberit, sallallahu. Pra njëriju, thot, kër e bën një gjuna, i bat një pik e zezë në zemrë. Nëse pendohet, edhe heq dorë për ati me kati, do thot edhe pik i largot edhe prap i zbardhët zemrë. Mirë po nëse vazhdon, i bat një pikë ziz, tjetër, pasaj një tjetër, dere i salat të nzihet zemra, edhe të i bëhet si kur një en, ose kup, e cilë është përmbysur. Pra kupa, që është pra, përmbysur, a i nuk pranon, çdo gjë që hedhet në bita, pra e refuzon, ose e largon. Edhe, thot, për janë nësëm, po drengon, se kjo është zemra, e cilë i ka pranu, ose dyshimet, ose i ka pranu gjunahet, epshet. Pra është bërë, gradualisht dohon karon këtë dëmi. Pra ndaj njëri ju koreshe, që po shkon hapave të shejtanit, do të qëftojnë të na mira vjetet mas, edhe më këthuj të Allahu, subhanahu teala, me pëndim sinqert. Edhe me lyp, ndihme në Allahu, subhanahu teala, me lyp prej Allahu që mos me leju me vazhdu mon këtë dëvim. Pa mi ndihmu që më ndalë edhe mos me shku më hapave të shejtanit. A nëse njëri jo e lenë, do thot, nuk i drejtojtë Allah, do thot, mështetën vetën e ti, atërë, do thona e shkrijes e dopt, edhe shumë letë mundët, po mundiku prej shejtanit, e prej epsheve, prej pasioneve, ndalume, kështu mëra. Kështu që, nëse, do thona e që, veç se e kalon namazën, ai do të me pas frikë Allah, në smetë, edhe, që është ta me këqyr shkakun, pse ka ardhurin të kjo gjendje? Nëse kanë qenë epshet, atër me këqyr, cilat janë ato shkaqe, cilat e kanë dërgu deri te zhgjytja në këto gjunoha, në këto epshe që me bë me lanë namazin. Pa që kanë qenë shkak me lanë namazin. Donë ose ka qenë dohën shikimi i gjërave ndalume, ose dohën dëgjimi i gjërave ndalume, që është muzika, e kështu më radhë. Dohën me këqyr shkaku, në arsynë, cilë është ajo derë e gjunoha që këja ka hapë, që do thon përmes sajna i kanë depërtu gjunat edhe mëkatet edhe kanë bërë që me lanë namazin. Gjithashtu edhe në anën tjetër ai që ndevion për shkak të dyshimeve. Po me këshyr, do në cilën dere ka qenë, shpesh e shohim që njerëz do thotë që kanë qenë të kapur për fe të udhëzuar, ja kanë hapur vetes derën e filozofisë. Po kanë lexuar shumë për filozofisë, do thon për filozofë ndryshëm, edhe do thon ata kanë sjell filozof, do thon sjellin vazhdimisht dyshime. Nga se, do thonë është prej shkencës filozofisës që nuk ka dëvërtet absolute, edhe gjithmonë, si pas tyre njeri është kërkim dëvërtetis. Dhe kjo kuptohet është në kërdështim e islamin, nga se ne e besojmë që islami është e vërteta e vetëm absolute.
edhe nëse njeri ja hap këtë derë vetës dhe fillon me lezu për këtyre filozofë, atare ta i sillin dyshime në çështjen e imanit, besimit, do thonë në bazën e fesë. Edhe e lojnë nuk krysh. Pra filozofi gjithmonë e shaj vetën që është nuk krysh. Ose ai që lezon filozofi, mjetën nuk krysh, nuk din kam jamoj. Edhe gjithmonë është, do thonë, me shpirt të razum, pra nuk është i qetë. Për dallim prej besimtarit, i cili do thonë është ka iman e beson Allahun subhanahu teala, beson se kjo është e vërtetë absolute dhe ndihet i qetë me këto, ka shpirt të rahatshëm. Kurse ata të cilët do thonë bin këtë devijim, është do thonë për shkak që ja kanë hap vetes këtë derë, pra kanë filluar me lexuar ndyshime, pra disa që ne kemi pa marrë atë Allahun e rrut, kanë filluar sparë me lexuar filozofë musliman. Në thojtë zë, po themi musliman. Sa dhe t'ju mundu me përzi filozofin me islam. Pasaj gradualisht i kanë lënë edhe ata, edhe në kanë kalu të këtë, do thonë, filozofia që është të këta, do thotë grupe ndryshme të filozofe që janë prej jo besimtarve dhe kanë deviju edhe prej imanit Allahun e rrujt. Prandaj, pra besimtarit do të, kur të shë vetën që karon këtë gjendër, po ka deviju edhe kalon namazin, sëpare do të adi se kjo ka ndohë si sprov, pra kjo fatkesi ka ndohë si pasoje gjunahet me katëve tina. Do të më këthyjtë Allah subhanahu teala, me lanë ato gjunahet, me kërku falje, do thonë me këthim, me pëndim sinqertë Allah subhanahu teala, edhe do thotë mi ndërprej ato rrugë, ato shkoqe për mes cilave, do thotë ka ndëpërtu gjunahet të ajë. Po nga një herë, do thonë njëri kur mjenë kënë gjendje, ma nuk e ka vetë ndorë. Do thonë ato e ka ndorë shejtane edhe nefësi, shpirti ti. Edhe nuk mundet më këthyte Allah, subhanahu teala, mirë, po qësh është edhe dje, është mirë që tjerë cilë kanë pasë shëqri, më ta me shku edhe me këshilu, me afru, do atë me folë, e kështu më rrëllë. Dhe se ka mos një fjalë që ja thu, bo atë shkak që Allah, subhanahu teala, me hedhë prapë dritën e uzimit në zemrën e ti. Një këshilë që ja thu, një fjalë, do atë me afru, do thonë me, pse jo, do thonë me thirë edhe në përtubime, e kështu më radhë, do thonë që me lejën Allah subhanahu teala me inshallah u zotë. Pasaj, besimtari do të ta di që nëse e lenë namazin edhe e lenë rrugën Allah subhanahu teala, atër aje është i cili do të dëmtohet. Aje është i cili do më thonë e ka zedhë për vetën e ti mirimin e përhershëm. Edhe në këtë botë edhe në botën të tërë. Po besimtari do të mja kujtu vetës i ditët cilat ka qenë do thon adhurusi Allah subhanahu teala se sa mirë kanë, sa të mira kanë qenë ato ditë, sa i qetë ka qenë me besimin edhe adhurimin ndaj Allah subhanahu teala. Kurse tash në këto gjinoa, do të thon jeta e tij i prapsohet. Dhe kjo është realiteti i gjinoave, ai që bën gjinoa, ai që do thon tregon mosbindje ndaj Allah subhanahu teala, nuk ka jetë të qetë. Dhe ato gjinoa që ti vepron, do thon nuk ato kënaqësi që i përjeton gjatë gjinoheve nuk e mbushën as zbrastirën shpirtërore. Për kundra ze, do më thonë ato kërkojnë edhe ma shumë. Kjo është, do thonë gjinohet, ta i cili për shambull fillon me alkohol, nuk mjafton me pak. Ta i eshton sasin e alkoholit, ta i cili fillon me drogë gjithashtu. A i cili, do thotë, bën zina, do thotë, nuk mjafton me atë sasin. Do thonë e pak mirë, po gjithmonë kërkon më shumë, gase do thonë gjunat janë të tilla që njeriu t'i afrojnë një kënaqësi të pakt, mirë po nuk e mbushin atë kënaqësinë shpirtërore që e lyp shpirtin e as zbrastinë shpirtërore. Do thonë zbrastinë e shpirtit e mbush vetëm imanin në Allah, subhanahu teala dhe adhurimin ndaj Allahut, gase Allah zemrën e njeriu e ka krijuar vetëm për to. Po dhe ka krijuar për me njoft Allahun edhe për me adhuru Allahun, me besu Allahun. Çdo gjë tjetër për meselës njeriu tenton që me përmbush këtë zbrastinën e zemrës së shpirtërore është dështim. Këtë arsye në momentin që ndërprehet ajo kënaqësi që është duke përjetu, qoftë gjëna, qoftë domthonë gjëra tjera, më herë kthehet do thotë në këtë kthehet do thotë në këtë mos kënaqësinë ose mos rahatinë shpirtërore, në këtë zbrastinë shpirtërore. Pa vetëm që gjë që mbush zbrastinën shpirtërore është besimi dhe adhurimi ndaj Allahut subhanahu teala. Andaj, pra besimtari do të me di që me këta i ka humë vetës, do më thonë të mirët shumë të në këtë botë, po në botën tjetër Allah në arrujt, ajë si nuk falit, do thate të pretë dënimi dhe, do thonë një rëzik i madhë dhe dënimi i madhë, për arsynë se pejgamberi e salasëm ka të regu se,
kushdo që nuk falet, do të jetë në zjarë gjehnemit me Faraonin, me Hamanin, me Karunin, me Ubejbin, Khalefin, për këta janë kokët e kufrit, janë kokët e kufrit. Andaj, pashtu ka, dhe më thonë, kërstnime tashpash, për ata që nuk falen, për në Korana dhe Sunet pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam, pa që ata i pret zjarë i gjehnemit, i pret dënimi i Allahu subhanahu wa taala në botën tjetër. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, do thonë, mos falje namazit e ka cilësu si kufr. Pra është cilësi e jo besimtare mos falë, kurse cilësi e besimtare do është që mu falje dhe me ju nështru me adhru Allahun subhanahu wa taala. Pra që është thamë, nëse personi këtil nuk ka mundësi vetë që të dalë prej do të thotë lumit edhe baltës dëvimit cilin ka ra, atër do të ata cilët janë me shku edhe me zgjatë, me zgjatë dorën edhe me aqelë sytë, do thonë me tregu se ku ka ra. Edhe me sjellë, pra këse tekste kërsnuse, do që ka nërën korara në sonet që tregojnë se qka e preta i cilët dëvijan për rrugës të Allahot së fatële. Mirë po vetë personi, po që është thamë do të me di që i ka, ja ka humë vetës një të mirë, një mirësi të madhe, dhe i ka sjellë vetës një fatkesi, një të mirim të madhe, kur e kalon, do thonë namazën ose ka deviju për rrugës të Allahut subhanahu wa taala. Do të më ditë pra njeriu që Allahu nuk ka nevojë për to. Nuk ka nevojë për adhurimin ton. Mirë po, na jemi nevojtar për Allahun, na jemi nevojtar me besu Allahun, na jemi nevojtar me adhuru Allahun subhanahu wa taala. Me këtë përmirësohet gjendja jonë. Përmirësohet gjendja shpirtërore jonë edhe çdo gjendje tjetër. Në këtë botë edhe në botën tjetër.